Unë po besoj edhe po uroj që një duke kaluar qasë të bukra dhe interesantës së bashku këtë djele me një kafe me Labin. Tanë janë shkoha e promovimeve e unë për ta promovuar një klip më të ri dhe të parin të ti, afer vetës kom Trimin. Përshëndetje Trimi. Përshëndetje Trimi. Trimi, qysh po njesh pas gjitha asaj pune që ke bëa dhe apo njesh me relaxum se ke pas një pun ka qatë të lanshme? Po, po mirë, mirë, mas ja ka vlejt, mirë është. Po para se me janë njës nami t'i bo ato pyjtjet për promovim të klipi, sa so ka gjatë të klipi e konga e ku e ke bo di bitën e sanë tjera, unë po du me ditë pëse Trimi ka pauzun një kohë shumë gjatë se ti ma herët i më orë edhe me muzikë. Po, unë e pifë minis mirë në muzikë, ku pauzu shkoku që më orë kua, që mi posë tjerat onash, më mirë veç muzikën edhe besoj që ta shukua janë njës seriosisht. Ta shpo me nënë që je pjek edhe je bota mon me vazhdu me kongën edhe muziken me sanin që je ki dorgjët. Ta shë në rrit po getë. Okej, okay, Trimi. Trimi, sa dit ka zgjat videoklipi? Videoklipi ka zgjat 3 dit. 2 dit ju kom intenziv gjithë dita edhe një 2 orë ju kom dita e 3 edhe ka përfundu. Sa ke pas shtirë gjatë kohës kur je marrë me videoklipin edhe a ka arame ndryshu diqka ose diqka t'il? Jo, ndryshime s'ka pas veç montazh kena bo ndërhyrje shumë. Ka dalë mirë. A ke jep ndonjë ide për videoklipin, se unë e pashë edhe videoklipin mbrapa, ke shumë i bukur, a ke ba dhe ti ndonjë ndërhyrje, mi thonë, po du me ba qitë pjesë që shumë e kam qeth? Po, ka pas, po i nga kom di mendimi edhe kam pranua dhe atat produksionit. Titullin e ki unë dhe ti, pse saksisht këtë titull? Po, pse që përdur fjolla ma shumë edhe buhet fjoll për mua dhe një femën, edhe kom lonë në nëti. A ki ndonjë femën një klipat? Po, është. Arsyeja pse e ki vetëm një femër klip? Se bëhet fjallë veç për një femën, që ja vlenë me fullë së krije sa ma shetë. Edhe me e bukër normalisht, njëtë në kohë. Okej, okay, Trimi, a ke bo këtë tekst të momentit, apo je edhe vetë i dashuru? Jo, i dashuru më s'jom, po t'u këshyri edhe atë toni pisho shnis, edhe thonat që ndodhen edhe besej që ja ka vli edhe me shkru për dashni. Ku e ke bo bitë? Bitë e ka bo një gjallë shumë i ri, talentu, më është Dimitrovicis, emo. Po. Ingjizime u bo të bini studio, po. Edhe tekstën të shu gjithë vetë, tekstën e kom bo vetë. Okay. Sa kohë të kanë marrë gjitha këto? Ko, kongën e këna bo mentalisht pak, këna kom formë që shëna një, edhe u krybe se për 2-3 ditë, këna përfundu edhe kongën. Edhe ka përfundu. Po. A kime vazhdu me ardhë me këtë gjandët muzikës, ritmin e dashuritës, apo kime vazhdu me bo diqka tjetër? Jo, fillim e shkëm dollë ma qetë, të folë për dashni, taj ndryshojnë se janë pak. Se fillimin se ke po me ndonje bashkëpunim? Ja, kom menu që ma mirë vetë një njësë. A mund është mirë a pishmon edhe me thonë pëse s'kom fillu me një bashkëpunim? Ja, pishmon nuk i bja asë njëherë pas një sen. Asë njëherë. Okej, okay, a ka me ndodhë në tardhë me bon ndonje loj bashkëpunimi? Po, po, pritët edhe jam plan, shumë bashkëpunim. Këtë diskutu me dika? Po. Po, okej, okay, a mund është me zbulu një diqka? Jo. Se s'mund është me zbulu një qka? Jelona kohës. Jelona kohës. Qka kështë pas qef me ndryshu gjatë kohës kur e ke ba videoklipin? Kurqë. Kurqë. Kur përshe vetën e për herë të parë në televizion, a po doke diqka ma ndryshe dhe kështë thonë nalu se trimin qëtu nuk të kam qef me pa, po kështë adosh me ba diqka tjetë? Njeri faktikisht me vetën së e kënoqë në kur. Si në muzikë, si në duke, si sene, po përgjithsi kur të merë për qindjen del mirë. Edhe jam i knoqëm me çfarë që u bë. Kush mbajt videoklipi? Videoklipi u bë me një fshat në Vobërt, rruga Gjilanit është ajo. Është me një maja, një kodër. Është pamja shumë e mirë. Edhe kena zgjedhë që të kena bë dhe klipin. Cili u konë momenti ma fani që të ka ndodhë gjatë klipit? Ma fani u konë... Kërë më konë të himi ndrejqë pak flok të sene, këmë rëshit në ploha. Për pak e këmë vra dhe dorëm, po këna pështu. Për fatë mirë ke pështu. Okej, okay. Trimi më po më vjen mirë që je sot vëzbashko me mu, edhe është kuha me ndëgjua dhe me pa videoklip. Fani dhe shumë dhe për ju për tesën, edhe shpresoj mi pëlqyrë. Okej, okay, për shikojmë dhe për ndëgjojmë videoklipin më 3 dhe Trimit. E pregum qëllën vetë shënë e teja, e nëllëm tjëllën se i e teja. Ju nuk o tjeja, ju nuk o tjeja.